Amerikës nga talent si kur bëri buj. Do më thonë, bëri buj, po edhe këto tjerat, po kjo që madhë më shumë. Producentët dhe menagjerët e produksionit që na kanë në menagjim, ato na thanë që, më thonë, që pjesën audicionit, na thanë që shikoj se këtë numër jeni vetëm ju që e bëni, kështu që përgatituni, sepse kemi akoma shumë punë për para dhe shumë gjërat buke në vijim. Pas Got Talent në përbot, që i kemi bërë diku ke 5 Got Talent në përbot, ishte koha për një rekord Guinness, sepse nuk ishte, në më rekordet në Guinness da në dy kategori, ato që thyë një rekord, dhe më thënë është një rekord... Existus? Është rekord, po existus, edhe janë këto që e thyën. Por që ne bëm të dyja, ne edhe thyëm edhe një rekord Guinness, sepse bëm ekuilibër mbi kokë në cilindër që s'është bërë për e parë, edhe vendosëm një rekord, sepse ne jetëm mbi 61 sekonda, në mëndon që është rekordi jonë personal, kështu që... Me sy mbyllur. Tash, unë dhe Gent Pietri, po të shohemi në këtë moment, mbyllim sytë, dhe të ngrejmë njërën këmbë... Unë më mbjetë figës. Nuk e di. Unë biles me sy hapur, më tha je i polic rrugor, provojë me sy hapur e të në vitë drejtë dhe... Ti ishte... Më së pjetë fare. Ti më nësesë. Ti më nësesë në vitë drejtë një vionë. Hape kraun dhe kur jenë këmbë. Opa. Të kërkën me hape kraun dhe kur jenë këmbë, kjo është histori tjetër. Me gjithë të trego pak qëfar ndodhi gjatë kohës që po zhvillonit performancën, përgatitjen për atë performancë, qa thoni njerëzit? Ç'është e vërteta, u bën më shumë se 2 vite që neve e marrim pjesë për të bërë këtë, për të thyrë këtë rekordin Guinness. Edhe këtu në Amerikë në fakt na është dhënë një mundësi shumë e madhe sepse kemi pasur edhe kushte, edhe skena, edhe mundësi për gjithsesi për të trajtuar si artist, edhe ushqimin që kemi pasur me dietat. Stërvitet, kushtet e stërvitjes kanë qenë shumë të papara që ne, domethënë, ishim shumë komod edhe për përgatitjen e këtij numri sepse sigurisht ishte me sy mbyllur, edhe me sy hapur ka qenë goxha e vështirë, por që mos më thuaj, më fal, mos më thuaj që kishte kushte më të mira se cirku i Tiranës. Jo, cirku i Tiranës është dy, se nuk kanë dieta ata. Aty ka pije. Ushqim, ha, oil fruit. Po? Mos të kalojmë në ekstreme, se nuk besoj se mund të arrim do njerë ato kushte, sepse atë janë ekselente, po ne flasim për neve shtresa që jemi normale. Populli New York. Pra, normale? Edhe, të përdojnë, kemi qenë shumë komod gjatë gjithë saj kohë, edhe pse numri ishte shumë i vështirë, ajo që duhet shpreje unë ishte që neve ishim shumë të lundër, edhe, do më thonë, kë numër për neve ishte diçka që unë me të vërtet ishte vështirë, po unë djeva komod gjatë gjithë kohës që unë e kam përgatitur këtë numër, edhe normalisht që kur u bë edhe u përgatit që ishte gati për ta prezentuar në Times Square, isha aq komod sa që edhe pse kisha sy të mbyllur, më dukej vetja sikur po shikoja edhe sikur ishte çdo gjë, sikur e kisha bërë nga 100 vite më përpara. Spektakël, absolutisht spektakël. Shqiptar kishte në shesh në ato momente? Po, kam pasur shumë shqiptarë dhe i përshëndes shumë, sepse janë një mbështetje shumë jashtëzakonisht shumë e madhe për ne. Të gjithë shqiptarët në përbot, jo vetëm në New York edhe në Amerikë, faktikisht pjesa më e vështirë e Times Square-it ishte sepse njerëzit, nga që ka shumë turist, ishte shumë e vështirë, sepse në moment që ti bën diçka të ndalojnë direkt dhe grumbullohen gjithë aty, po të bësh një grumbullim në Times Square është një diçka shumë e vështirë, sepse duhet do më thëmë, pavarësisht lejes që ke marrë, ti nuk mund të blokosh të gjithë sheshin, sepse në moment që ti bëndi qka, ato ndalën të gjithë. Edhe, momenti që ne po përgatitanim, akoma nuk po filonim që të vendosnim kamerat, gjithë stafit vindet, bëte gati për të mbajtur minutajin. Në moment që ne po bonin nëzemin, u bloku vendje dhe për 2 orë, 3 orë gjysë, dhe sa ne mbaruam të gjithë përgatitje dhe gjithë performansë që bëm gati për rekord Guinness, i gjithë shishë ka qeni blokuar, po kemi pasur në mbështetje shumë të madhe, si të shqiptare, po ashtu edhe të policisë New Yorkut, të cilët ka qenë shumë suportiv në momentin që morën vesh se kush ishim, edhe, pa, si, në më dhënë, ne po prisnim që të në thoni, shikoni dje ma se do të mbyllni sa më shpet,
ato erdhën aty duke na ndihmuar që edhe njerëzit mos të kalojnë, sepse ishte shumë e rrezikshme që të kalojnë njerëzit të futen përpara performancës. Edhe çdo gjë shkoi me sukses, kështu që i përshëndes shumë të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen. Faleminderit edhe shumë policisë New Yorkut. Po, dakor. Ju numrin e botë mos e mbyllur, ë? Sa numra kanë bënë mos e mbyllur? Në fund të kësaj do bëjmë një numër mos e mbyllur me Gent Pjetër, megjithatë, çuna si vazhdojnë planet tuaja tani ëndrat? Sigurisht do ktheheni në herë më apo hoqë dorë? Temi sinqert. E mora nga rrinë aty. Rrinë se një mirë aty. Me thonë drejtë. Këtu të vje policia të cënë mes, nuk nimo. Me dorë në zemër, tha. E kuptoj. Po, a për numrat tjera, keni në plan të vazhdojnë me linjën e Guinnessit, apo do i përkushtojnë i shfaqeve të ndryshme? Si e keni syrë? Tani të performojmë në të gjithë Amerikën. Nuk, në më dhe jemi bazuar në New York, por që shfaqe tona janë në të gjithë Amerikën. Amerika një vend i madhë dhe akoma nuk i kemi... S'keni marru pun me shtetet Amerikane. Fix. E atëherë nuk i në më të ardhë, u pa i më obet. Kismet, nëse vjen një ofertë, ose një mundësi që... Ofertë me nga ne, në shpesim bashkinë. Një gjo, Librash di ka më shumë fonde se New York ku për këshu shfaqesh. Ne Burrelli, përsa. Burrelli, po Burqiza. Ma dje, mund të japin dhe një vilë në Martanesh, po të bëjnë një numër ati. Quna, e mora vesh, ju vazhdoni, me stërvitje si jeni, se mos ju gënjene qikë, kur shkoni Las Vegas, mos i përkushtoni dhe gjërat e tjera. Mos i hyni servitjes. Apo jeni të rregullt. I ka, domethënë ne jemi akoma me Com Talk. Okay. Momentin që të fillojmë ato tjerat, do ju njoftojmë pa më. do bëni pjesë e showbizit të së tamam. Dakort, Artan Arnold, unë jam shumë i kënaqur që për ju, jemi të gjithë shumë krenar për arritjet dhe sukseset tuaja. Tani më ndihmoni pak në këto momente, Gent Pjetri, të është momenti që të tregosh që je për rekord Guinness, sa mund të qëndrosh me një këmbë me sy mbyllur. Ona? Si the? Me sy mbyllur pra. Me sy mbyllur. Për një sekondë ndihmoj pak të lutem Artan Arnold, largo pak, jo, i që duar nga dhe. Qa dhe? Oke, kreu nga kamera, dhe dhe duj hapa mrapa. Oke, shumë mirë, tani është momentin mbyllur sët. Pa? Po mbyllur njërë sët. Oke, ngrije njërë në këmë. Ha, mësutat. Tregoj qunave. E lash. Iko njërat ma bëdhe. Dakor, të udorzuam, mishtë dashën, nuk e përbalem dot. Artan dhe Arnold Bala, farinde.